O ja hungsha zemrën të tonve. Aman, mos e merrni për me prolla shqiptarëve, me rrena, me dallavere, TikTok, ku filma, pe dini të odjim. Moni për vllazit e mi. Gjithçka në rregull. Gjithçka në rregull. Bosi krejt motorista që është, e më ka thirrë. Unë fol me to. Ai ka mu përgjigj për secilën punë. E për ata nuk po du me hi, ka dolni, pritni njëherë, pritni, të tonë pritni. Ata ka bo, kjo s'ma ka bo, a një bret, ma pa qenë, po e kam bo vllot vetë. Po në rregull, po dhe mos e merrni shumë me pabesi të shqiptarisë, se shqiptaria shpionazhe një. Edhe qëtu sani kam të parë tjerin në botë. Ai, tha i kinjoni gjitha, dhe me thonë, Gjermani ka shku shpiuna, ka pagu kur në Kosovë, Shqipëri pa pare ka pas. Shtisa, o normal, shqiptari baki edhe shqiptari ka duhet, si di, o s'muna me thonë kërgjyq. Po të poshtë ja kthej zoti. Po mos u bëni se të të kaj sot dush dorë, se mu bëtha për ta nuk man. Për asë një për këta bëtha nuk man, një jam king, edhe ku me met king. Po s'muna me thonë diçka që s'di sa vjetë. A më dënë? Qa me thonë të zem? Shqiptarët e kanë gjithë cilat menimin e vetë, po ju kisha lutë më mlonë atë. Kryesorja, që kjo punë që ka ndodhë, ku më përgjigj bosi i tyre, mos e bëni më ratë. Që s'përgjigje përgjigje në sen. Që na dojnë, atëherë e sheni që ndodhë. E për ata, leni më në ratë. Leni më në ratë. U burë se i myti i natë u burë njerëzit. Ju veç po shuni me shtifi tila me bo dhe jo ma keni qinon keni pru që i ditë. Pasha Allah, pa të... A bo vëllo, rahat me mlonë të loshit mija. Kur kujsh me vija, se këshoni me vëllo punë të juve, hane bukën juve këshoni e vetëm, mos më këshoni mume. Qa me thonë dhe se? E di që më keni tonë të tonë qofë burë. Kuj që për qe këshoni, kuj që për qe mos më këshoni, vëllo.